Unë ninojsha me një ku edhe më zonë ke Ramazani koqë shumë. Mirë, po për me kalu ditën, mos me më zonë Ramazani shumë, ka njerë o bisha flensha, deri o kolla iftarit që atëhere, e o kolla iftarit u qojsha, pak u shetitsha, ja dhonsha një qark. Ka një smet kjo 8 minuta 15 me rrajtë po një edhe Me ardhë në shpi me hongër iftar. Dhe një ditë, nëse mo, dole u shetita begi, po u qova herët, zë herë herët mundoj më shumë. Se unë për bukë s'e kam gajle, bo mos me hongër o tri ditë. Amo për cigare nervozona. Edhe qatë ditë, zë herë jam qu më herët, të më kape ajo sikleti cigares, Dhe ai në vakt iftarit s'kish pasë edhe nja 2-3 minuta me rrajt tupani, mirë po mu sytë më kishin çaravesh për cigare. U qova në konë bapë o pe këshyri sahatin, ato ishin konë akrepat nja përmi nja. Këshyrë, mu do ki që së to hec, se ato nja përmi nja e s'livriqin. Pe këshyri pjapi se edhe Hiç. Dikura u bona nervoz. Thash, qyre mërë dhe, që themi ishin habitëm këqyrë, mu shem të botë e sahatit. Ua, këqyre, thash mërë, që kje vogla ja pa zënë unë të madhës, nuk pe le me hecë sahatin. Atë që themi gër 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 tu kesh. Ua, ti budall, thash, lëshe mërë unë le të hecë sahati qysh do, thash, shka e ke zënë unë. E çfarë, sahati, pa i ardhë ai dakike vetë, ai s'lun, pët me dalë në qetër vend. E këqyr, në vend rrike këqyr. Mëre thash lëshoja unë jam të thonë dhe se të kapit të thejt bajt pik pik. E ja pet që ashtu, pi nervoze. Fak sahatin e ka pizitit që ti më për toke, kro, pralo, i dolën aletet krejt. Presh sahati. Kur shkojt, pi minuta tre, Thirri hoxha ezan, tu pa një dum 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 dum. Ja nisëm po hajmë bukë. Po hunxën me hongër bukën e hiç hunxha, në drejte në Ballkan cigare, tër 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 po pi cigare, si mu qelën se të më bon kokër. Dikur erdha atë pe këshyri venin e sahatit, sahati sa më u thyje. Mirë për shka bona. Unë hupa. O dasht pa qare, si hongra buk, pita cigare, hongra buk. Dola në qytet, o dasht me ble një sahat. Pa qare, s'kisha qare, pse? S'me ble sahatin mo, le që vetë, së në qësha në syfyr, po me që në shpijës pa syfyr. E, u dasht me dal me ble një sahat 5 euro, për mos mi lanë shpijës pa syfyr. Fjetova, do me thonë. Ramazani se ka me, me nervoze, me S'ka me masi, o Ramazani e ka, ja një në e qysh do ja mos e një në heq. Mirë po, mu si më zë kjo dohoni, më do këtë që kitë në kanë faj. Ja, vëlla, s'ka kërkush faj. Po, nise me zemër, se ku ta nish me zemër, e dohoni, s'ka shka të.